Pas cenzurës që u bë për të ndaluar këtë pjesë të emisionit, unë po shfrytëzoj Facebook-un tim si kanal për të shfaqur fakte dhe dëshmitë që i posedoj për rastin Alfa, atë që ju premtova. E vërteta nuk ka agjendë, do gjej shtegun e saj për të arritur deri tek ju. Kjo është pjesa e dytë e ishte misionit Team Insight për rastin Alfa, i cili ngjalli mjaft reagime. Pas bllokimit të materialeve që i kisha përpunuar më tepër se një muaj, ju kërkoj falje se për ta shfaqur këtë pjesë i kam regjistruar materialet me telefonin tim personal, gjithmonë në krah të së vërtetës. Gjitha gjykimet i kemi marrë pjesë si zakonisht, do me thamë, vetëm kur është propozu, kur është nxerë videojnë qizimi, të gjithve nga kanë nxerë jashtë dhe ne nuk e kemi pa se qka ka nga të videojnë qizimi, edhe ajo ka ndodhë momentet e fundit para gjykimit. Do me thamë, nuk e kemi di që egziston gjatë gjithë gjykimit që ka i videojnë qizimi në vendin e nxarjes. Ditën e fundit, seancën e fundit, kur është propozu që të delë edhe incizimi, neve nga kanë nxerë gjithve jashtë dhe ne nuk kemi pas qasje deri te incizimi. Do me thamë, ne nuk e kemi pas njerë incizimi. Ashtë për të habit, si ka mundësi, të kenë mjetë me zbarë. A 11.35 ditës të thua se incizimi ashtë i zi, ashtë për të habit se pse. Kush qëndëron në atë vrasje, edhe kush e ban atë lojë atë. Edhe ati besoj se që ati është ajo fillimi i tradhtijes apo i montimit. Gjatë gjithë procesit të gjykimit, ndër dëshmi që janë prezentuar nga prokurori, në akt akuzës shënuar se ekziston edhe një CD, por në procesin gjyqësor nuk është marrë parasysh materiali që përmban kjo CD. Në fakt, CD-ja ka qenë video materiali regjistruar nga kamerat e sigurisë në Fakultetin Matematiko-Natyror, ku edhe ka ndodhë ngjarja. Ky regjistrimi i kamerave të sigurisë do duhet të zbarte të vërtetën se a janë të dënuarit sot me burgim të përjetshëm, kryesit e veprës. Është shumë e logjikshme që krahasimi i personave që kryen vrasjen me të akuzuarit për veprën nuk është metodë e komplikuar. Edhe pse bëhet fjalë për vitin 2008, çdo shtëpi mediatik ose studio fotografie nga ajo video do të mund që të nxirrte një fotografi dhe ta përpunonte të njëjtën, ku do të qercënte pamjet dhe me këtë edhe i gjithë rasti. Nuk u zbardhë sepse sukurës t'ishte zbardhën, ne nuk do t'ishmi këto. Sepse ati shifët qartë shumë mirë, se dy persona janë shumë të mdoj për muhe, e një është shumë i vogël. Në një seancë, thot Marko Zvalevski, prokurori, se eksiston edhe një video incizim. Pa e video incizim nuk është edhe aq i rëndësishëm. Kur e dëgjuan advokatat tonë këtë Marko Zvalevsin që përmend videoincizim dhe nuk është i rëndësishëm, u revoltuan shumë dhe kërkuan më njëherë që të lishohet dhe të shofim se çka është videoincizim. Për çka bëhet fjalë se as kush nuk e ka ditë për atë videoincizim përveç prokurorit Marko Zvarlevski. Prokuroria publike dhe Ministria e Punëve të Mbrendshme besoj se janë duke mbrojtur dikënt që ka bërë këtë vrasje. Por gjykata sjell vendim se nuk ka kushte teknike për të fokusuar videomaterialin në mënyrë që të dallohen personat në të. Ky është dokumenti ku byreja për ekspertizë ligjore ka kthyer përgjigje deri tek gjykata themelore Shkupi 1, se byreja për ekspertizë ligjore nuk ka në dispozicion pajisje teknike të cilat janë në gjendje të mundësojnë të përshkruajnë fytyrat që janë në videoregjistrim. Kam siguruar videomaterialin nga kamerat e sigurisë, por regjistrimi im është nga ekrani ku paraqitet ky videomaterial, pra nuk ka rezolucion të lartë. Video materiali që posedon prokuroria ka rezolucion të lartë, mirë po, edhe pse është gjiruar me telefon nga ekrani, si ka ndodhur vrasja dhe sa persona e kryen atë, është e dukshme. Këtë video e shfaqi ekskluzivisht sot për herë të parë për opinionin.
ka u pranu deklarata e një dëshmitarit të mëshëft ose dëshmitar të rrejshme, i cili 3-4 herë e ndronë edhe deklaratën e ti në gjithë. Ku njerë thot e kum pa pa flok njerë, kum pa pa mjekër njerë, do me thonë asni deklaratë nuk i jep të vërtetë sukur se ka qenë shembul Rezaili. Aja thot njerë ka qenë pa flok, në fakt shofer, njerë 3-4 herë i ndronë deklaratat, në fotoalbume thot këtë këtë dikant tjetër, në salë thot tjetër, asniherë nuk përputhët me asni fat edhe shifat se dëshmitari është dëshmitari rreshëm edhe nuk ka të bëjë edhe nuk ka të bëjë me lidhje me rastin e ati. Dëshmitarët e mëshef pikëspari ato janë dëshmitarët të atyne që na kanë akuzu që i kanë bënë njerëz të pafajshëm me Vujtburg për arsye se fillimisht dëshmitari parë ZKN tash nuk i di sakti ti ceki, domethënë dëshmitari parë ka thënë që makina ka qenë me xhama të zi. Dëshmitari i dytë i mbrojtur ka thënë që makina si ka pas xhamat e zi. Pastaj bën gabime në personalitete, domethënë përzin të akuzimin e parë me të dytin ose dytin me të tretin dhe në asnjë përputhje nuk përputhen domethënë atë që kanë thënë, nuk është e saktë, në fare nuk është e saktë se ka me numër ndor, me fotografi gjatë asaj procedure, dëshmitarët vet kanë dalë kontradikt me atë që e thonë. Ato janë dëshmitarët policisë, nuk janë të vërtetë. Edhe si u besoj ati në dëshmitarëve, se unë i besoj vetë vetës, se si jam konë atë ditë, asë pikatoni s'kam dalë. Unë ju kam thonë edhe në gjithë, në shotin në Majava, fërshka është lopat, 1 km, në kofë që ati jam konë, unë e bevujnë dhe një. Dhe me thonë s'kam dalë asë pikatoni atë ditë. Po, e për atë anë janë ato krejtë të rejshëm dëshmitarët. Duhet të potencoj ato ditë dëshmitarë që kanë qenë kyqë, për shembol ato ditë që kanë qenë të lëndumët. Unë nuk besoj se ato kanë marrë pjesë në seancën gjithësore. Sepse pas disa seancave, pas 7 seancave, 8 seancave, ato për një herë prokurori publik, prokuroria i bën dëshmitar të mbrojtur. Unë nuk e di për çfarë arsye duhet të bëhen ato dëshmitar të mbrojtur kur kret popullata, kret Maqedonia e njef sa të kanë qenë punojësis të policisë, të punësum në Ministrinë e Punëve të Mbrendshme. Për çfarë arsye ato u bërën për një herë dëshmitar të mbrojtur? Të lënë dyshimi se në vend atimve prokurori publik, prokuroria ka futur dy njerëz tjerë, për shembull, në vend të atyna dyve që janë dëshmitar kyç në këtë lënd. Unë dyshoj shumë dhe mendoj se është bërë një manipulim me këto dëshmitar të embrojton. Cila ka qenë intenca e gjykatës me këtë veprim apo më sakt mos veprim? Mbetet enigmë. A ka mbrojtur gjykata dikën tjetër me mos lejimin e shfaqjes së fakteve dhe dëshmive që ndihmon zbardhjen e rastit, apo vetëm nuk e ka bërë punën në mënyrë profesionale? Ky është një fakt i cili vën dyshim edhe më të madh në këtë proces gjyqësor, po ashtu i lidhur me këtë video incizim. Në akt të pus prokuroria pretendon se kanë qenë 5 persona ato që kanë kryer vrasjen, ndërsa në video shihen që janë 3 persona. Prindi i policit të vrarë AA ka thënë në media në vitin 2008 se këta nuk janë vrasit e djalit tim. Vlen të theksohet se policit tjetër i lënduar në rastin Alfa dhe që nga sulmi ka pësuar invaliditet të përhershëm, rastësisht ose jo, është vëllau i një eprorit të atëhershëm, por edhe të tanishëm policor, i dyshuar për implikime në rastet tjera të cilat po ashtu pretendohet që janë të montuara, disa prej tyre tajni janë edhe në duart e prokurorisë speciale. Nëse malkove 10 dhe gi uod në gjish, u zatë për vishës a 10, a 20, vishën një gi brojsh për të 10. Por, ashtu si që përmenda edhe në pjesën e partë ish emisioni Tim Insight, ku trajtova rastin Alfa,
Ka indikacione se gjeneza e problemit starton nga Ministria për Punë të Brendshme, ku dëshmitarët e mbrojtur janë me deklarata kundër thënëse dhe gabime. Nga ana tjetër, dëshmitarët e mbrojtjes të cilët i ka pranuar gjykata kanë qenë 13, ku vetë gjykata i ka pranuar se s'ka të bëjë me lidhje farefisnore, janë të pambarur me deklarata të besueshme dhe të bindshme për gjykatën. Ndërsa, dëshmitarët e mbrojtur që prezenton prokurori janë 6 persona me identitet të fshehur që paraqesen si dëshmitar okular, të cilëve për shkak të statusit të tyre nuk ju dihet as identiteti. Dy prej tyre japin dëshmi kundërthënëse ndaj mjetit me të cilën është kryer vepra dhe qëndrojnë plotësisht në kundërshtim me dëshmit e tjera rreth përcaktimit të numrit të bashkëvepruesve. Ndërsa dëshmitari i radhës i mbrojtur jep dëshmi kundërthënëse në lidhje me subjektin e veprës penale, duke aluduar në personin tjetër, identifikon një tjetër person gjatë seancës së vërtetimit të dëshmive. Dëshmitarët e mbrojtur janë të montuar, domethënë ato janë të dirigum, janë të mësuar, i ka diktu dikush çka më fol dhe të njëjtën e kanë kopjuar dhe kanë thënë, po jo të drejtë, jo në mënyrë të rregullt, ato kanë gabuar vetëm atë. Do t'i paraqesim dëshmitë dëshmitarëve të fshehtë për të qartësuar dëshmitë kundërthënëse të tyre. Dëshmitari ZS4 ka parë automjetin Volkswagen Golf me dritare të zeza që ka lëvizur në shpejtësi me anë të kundërt të vozitjes. Ka parë personin që sipas tij ngjason Almir Darpianit, ndërsa për personat e tjerë nuk mund të thotë se mund të identifikon ndonjërin. Dëshmitari ZS3 ka parë gjithashtu automjetin Volkswagen Golf me dritare të zeza dhe në anë të kundër të vozitit ka parë personin që i ngjason Almir Darpianit, por ka parë gjithsej edhe 4 persona, por nuk mund t'i identifikoj. Edhe më kontradiktore është se në seancë gjyqësore, duke aluduar në personin Almir Darpiani, identifikon gabimisht të akuzuarin Rexhail Qerimi. Madje, në proces prokuroria mundohet të gjejë arsyetim për këtë mos identifikim nga ana e dëshmitarit. Dëshmitari i fshehtë AK2 pohon në procesin gjyqësor se për arsye të paditura ka pësuar amnezion dhe nuk u kujtohet asgjë. Dy dëshmitarë të tjerë të fshehtë, ZS1 dhe ZS2, nuk kanë identifikuar personat, mirëpo ZS2 thotë se ka pa vetëm 2 persona, ndërsa dëshmitari i fshehtë AK1 pohon se dritaret nuk kanë qenë të ngjyrosura me ngjyrë të zezë. Ai ka parë 4 persona, 3 për e tyre kanë dalë dhe kanë shkrepur armët e tyre. I akuzuari, tani më i dënuar me burgim të përjetëshëm, Almir Darpiani ka qenë i pari, ndërsa vepruesi Rexhail Qerimi ka qenë vozitësi, ka dalë për automjeti dhe ka gjuajtur. Faqja Repetitorium, e cila mirët me analizimin e proceseve gjyqësore në vendin ton dhe analizon lëshime gjatë proceseve gjyqësore, me kërkesën ton, ka analizuar edhe lëndën për rastin Alfa. Nga e gjithë procedura penale dhe nga dëshmitë e dëshmitarëve të fshehtë, kanë nxjerrë këtë konkluzion. Me gjithë këto dëshmitë paraqitura gjatë procedurës, ekzistojnë kundërthënje dhe paqartësi, jo vetëm në vlerësimin e dëshmive në mënyrë vetanake, por edhe në metodën e koleracionit dhe jo vetëm në lidhje me kohën e kryerjes së mbledhjes së ADN-s, por edhe pohimeve të 13 dëshmitarëve të mbrojtjes që dëshmojnë pafajsinë për Agim Islamin dhe Rexhail Qerimin, dhe përkundër asaj që gjykata i karakterizon ato si të bindshme, vazhdon të trajtojë dëshmitë e tyre si të pamjaftueshme për të shpallur të pafajshëm të akuzuarit. Do të thonë, ne kemi treguar që kemi më shumë dëshmitar, kanë ardhur vetë dhe nuk i kanë pranuar, kanë thënë kjo nuk është darsëm, do të thonë këtu s'po bëhet darsëm që të vinë gjithë sado njerëz. Kështu që ka qenë mbi 19 dëshmitar dhe janë pranuar vetëm 3-4. Dëshmitarët e Rexhailit kanë qenë pikërisht, do të thotë, në atë orë kur kanë ndodhur rasti në Shkup. Rexhailit diku mbi 60 kilometra ishte lart. Edhe ishte me një lokal ku ka shërbi, kamarier, nuk ka qenë
lokal i thjesht ku nuk ka pas njerëz, po i ka shërbi ata, se ai ka qenë në atë kohë në vendin e vetë punës, ku ka punu kamarier. Mirë po Rexhailin e akuzon një qeverishka ka punue edhe ka mundu që këto rastet jam montoje pikrisht ma tepër ushtarëve të UÇK-së që ishin. Por edhe pse të dënuar me burgim të përjetshëm, shpresa se një ditë do të ketë një vendim të drejtë për lëndën e tyre, imba gjallë në jetë. Me ndërrimin e pushtetit të Maqedonisë dhe ardhjen e pushtetit të kryeministrit të ri, Zoran Zaev, i cili ka premtuar reforma dhe rishikim të lëndëve që dyshohet si janë të montuara, në prokurorinë speciale është dërguar kërkesë për rishikim të kësaj vepre. Nga prokuroria speciale kërkojmë që ta morë rastin në rishqyrtim edhe ta kontrolloje mirë, ta zbardhë incizimin e dalë e vërteta në shesh, sepse e di vetën plotësisht se jam i pafajshëm edhe nuk jam në atë incizim. Edhe i besojmë asaj se do të punoje drejt edhe të ta qeset vërtetën në shesh. Nga prokuroria speciale kërkoj drejtësi dhe kam shumë besim tek prokuroria speciale dhe kërkoj që të mirët edhe me këtë lëndën tonë, me këtë montim që na kanë bërë, se ka shumë fakte që dëshmojnë në pafajsinë tonë. Është fakti kryesor përveç të gjithë dëshmitarëve që janë mbi 20 që tregojnë pafajsinë tonë, kena dhe dëshmin kryesore që ekziston në prokurori është video incizimi, ju lutëm merreni me këtë rast ton. Në projektin e opozitës së atëhershme, e vërteta për Maqedoninë, u publikuan shumë biseda të përgjuara në të cilat mund të dëgjoheshin dëshmi për interferime në proceset gjyqësore, si në përcaktimin e gjykatësve, por edhe të dënimeve. Përveç atyre bisedave, u tha se ka edhe shumë përgjime tjera të papublikuara, të cilat eventualisht mund të kontribuojnë në ndryshimin e plot të rastit Alfa dhe pretendimet e të dënuarve në këtë rast për pafajsinë e tyre. Ne ta qesim drejtën shesh, sepse 10 vjetë na vujmë dënim pa pikë fojë. Edhe jam i sigur se nuk ka të bojnë me këtë veje për unë. Kam dëshmitarë të mjetë, i kam një fshatë apo një komunë që i kanë dëshmu, se unë në atë kohë i kam shërbijen në qajtore të ime. E për ata ju maj apel gjithë poplit, gjithë politikanëve, punojnë drejtimin tonë, gjithashtë edhe prokurorisë speciale, ta morë rastin, ta zbardhë incizimin, ne ta këshire. Si t'jem une, jo një burgë përjetëshëm, po trenit mi japim. Dunë në zbardhë të incizimi, ta shofë mi kushash ati. Unë që 10 vjetë rri pa pikë fajë më burgë. Unë ju kam thonë, në kovë që në fshatin Lëpat më jafër mi ash një kilometre jam konë, unë e pevujtë një një. Do me thonë, unë atë dita s'kam dalë për fshati jesh. S'kam lidhje me këtë vrasë që kam do. Kisha apelu deri të populata dhe të gjithë partijat maqedonase dhe shqiptare, deri të prokuroria speciale. Jo lutem ndimoni që të zbardhët edhe ki rast, se me të vërtet jena të pafajshëm. Jo lutem deri të gjithë populata në qofë se kanë ndonjë dëshmi, ndonjë mundësi që të zbardhët, që të ndimojnë, të kontribuojnë që për zbardhën e këti rasti, ju lutëm bëjën jatë, se gjendëm në burgun i Drizovës që 9 vite e tepër, i dënum pa drejtësish, pas një fakt, pas një dëshmi. Prandaj, i apeloj edhe deri të këtë familja e lëndumve që janë, se une nuk kam asni send të bëj matë vepër që va ka bërë ateve dikush, atë krim që va ka bërë që i ka lëndu dikush. Une nuk kam gisht në atë punë. Edhe mua mu ka bërë pa drejtësi, si që është duke ju bërë edhe atyreve. Për ju apeloj edhe atyreve
të japin maksimumin, bashkarisht me familjen teme, me familjen tona, që të insistojnë të zbardhët videoincizimi, se e kina dëshmin kryesore, është videoincizimi ku shifët shumë mirë se kush janë vrasit e vërtet, dhe kush janë ata kriminellët e vërtet që va kanë bo atë krim atyreve. Ju njoftoj se unë më nuk jam pjesë e emisionit Inside, për do vazhdoj me investigimin edhe më fuqishëm. Kjo cenzur që ju bë këti emisioni, vetëm më ka motivuar që të vazhdoj këtë betejë për drejtësi.